Ata nga ekrani e din se çfarë do bëjmë tani. Ju keni një në doni tabel e kam bër se kam bër. Hipotetikisht do them fjalin e kam bër se kam bër dhe ju do ngrini e kam bër se kam bër dhe pse. Dakor? Atëherë e kam bër se kam bër me Josefina Topalli. E kam kundërshtuar Sali Berishën për diçka që ai toleroi brenda Partisë Demokratike ose në qeverisje. E kam bër. Në cilin rast? Shumë raste. Një që është më pikanti? Po tash skujtoj një gjë të veçantë por të pafundme. Që bërin që emërojnë ndonjë ministër? Orna? Që emërojnë ndonjë ministër për shembull? Edhe të tjerë, jo vetëm edhe të tjerë, vetëm ministër, ha, mirë. Okej. Okay. E kam bër se kam bër, i kam shkruar SMS-t. Ose talce, ose uruse, ose kërcënuse, ose thjesht SMS Edi Ramës në celular. Edi Ramës, Gramoz Ruqit... Jo, për... grijeni, e kam bërë se kam bërë? Po, po. E kam bërë, Edi Ramës për çfarë? Për një rast fatkesie të humbjes e një trupit, një djali tri, të ja përmend emrin, dhe me morën telefon dhe më thane, ka ndalu kërkimin për gjetjen e trupit ti në liqen, dhe unë kam marrë të gjithë në telefon, okay. Dhe kam qu mesaje për t'i kërku që vazhdoni kërkim. Reaguan? Ok, në regu. E kam bërë se kam bërë. Nuk i kam kthyer përgjigje insistimit të Lulzim Bashës për t'u takuar. E kam bërë. Po tani pse u dorëzuat? Ja, ja, ose është dorëzim në komunikimi, është njerëzor, pavarësisht diferencës. Dakor, mirë, në regu. E kam bërë se kam bërë, kam futur më shumë Shkodra në punë se sa militant nga qytetet e tjera. E, një duar të rëkitje, s'pa e komentojnë të. Po jo vetëm Shkodran, sigurisht që kam futur Shkodran, po jo vetëm Shkodran. Jam betuar se Mesila Dodës, Brisejda Shehej dhe Erion Braqës nuk do ju flasë më në këtë botë. Se kam bërë, okej. Okay. Për qenë Erion Braqë? Të drejtën. Ma ka marrë shpirti kur kam bërë kërëtare kovene. Ta ka marrë shpirti, për qenë kam bërë si bënë? Po është profesionist në politikë. Prototipi i militanti që qëndron Partisë Socialiste. Po është edhe duket sikur di shumë ai. Ka se them unë, por që i del zot me drejt pa drejt dhe nuk lviz nga pozicioni. Erion Josefina të ka xhanë përfundimisht. Atyre, e kam darë mendjen që nëse Lul Basha më largon nga PD, do të formoj parti të re me të larguarit prej ti. Pse? Se s'ka burnën e që ju largon një nga PD-ja? Ja, po, nuk do ishte PD-ja nëse do largoshin njërës nga PD-ja. Nuk shkon, jam papajtushëm me njëra tjetër. Ok, në regull. Po, ja, po, largohet, ka që janë larguar. Ka menduar shpesh që me këtë nivel kaq të ulët intelektual që kanë deputetët aktual, më mirë t'jepja mësim në Universitetin Luiz Gurakuqi në Shkodër. E kam bërë. Keni menduar të lini politikën, a? Ja, ja, ja. Ka qaste, po jo vetë. Ka qaste cilës Në cilat po, i... Po, gjdua jo, këtu, a? I them, po në qabë e këtu. Qabë lidhë këtu. Shumë e sinqerë, mirë. Jam bërë pishman që nuk u bëra matematikanet lexoja Marie Curie, se sa u bëra politikanet me këtë gjendje që i ndodhemi sot. Ka momente që i them mund t'isha bërë. Ka momente që mund t'ishtë bërë. Ka menduar që nëse do këtheja kokën brapsh, nuk do lia Megin dhe Genarin vetëm për t'u marrë me punët e deputetes apo kryetarët parlamentit. E kam bërë. E keni sensin e fajta? Nuk do doja që fëmijët e mi të merreshin me politikë. Nuk do doni. Sinqerisht. Okay. Si prind do i thoja, nuk do i pengoja nëse ato do ta dëshironin, po nuk do doja. Dhe e fundit fare, ndërsa ria ti e duke e parë që flet në foltore, do doja që të më rikthej përsëri mundësia që të thoja fjalin ta kapësh për zhele kësa ta u lanë balën. E ke menduar që t'ja rituash sërish po të ishe të kthej vetëm një ditë dhe të thoshe kape një për zhele kësa ta u lanë balën. A e meriton, po më vjen shumë keq që përmendet kjo frazë në athus se çfarë është. Është një shprehje jargoni që përdoret në Shkodër, nuk ka kurrë atë konotacion që përpiqen të japin, por unë gjithsesi nëse është keq kuptuar kërkoj ndjes. Kërkoni ndjes. Po tani për të kësaj, a ja vlen kapet prej zhelesh ai se, ha? E kam bërë. Zoja në të trini ishte Josefina Topalli në Oktapop. Ju falenderoj shumë zonj. Unë ju falenderoj shumë. Mund të largoj, kujdes ju shoqëroj. Atëre. Ishte Josefina Topalli që besoj që